Sot mirë. Po. Është hapur ekspozita personale "Dashuria përmes ngjyrës" e artistes Elita Beshiri. Në këtë ekspozitë ajo prezanton një cikël punimesh që reflektojnë ndjeshmëri, përkushtim dhe një botë të pasur emocionale, duke dëshmuar rritjen e saj të vazhdueshme artistike. Elita është një e re që jeton me sindromën Down, pjesë e një komuniteti që shpesh veçohet për aftësinë e veçantë për të shprehur ndjenja të sinqerta dhe të thella përmes artit. Kjo ndjeshmëri reflektohet qartë në pikturat e saj, të cilat komunikojnë drejt për drejt me publikun. E ëma e Elitës tregon se çdo punim ka realizuar me shumë dashuri dhe përkushtim, duke theksuar se ajo ka punuar e pavarur në secilën prej tyre, pa ndihmën e ndokujt. Elita me shumë dashuri i ka punu këto piktura, duket edhe prej ngjyrave, edhe prej sjelljes saj, do me thonë, se kjo me të vërtet edhe përmes pikturave ka dhuru dashuri. Duke qenë se këto piktura janë në shitje, disa nga to janë shitur që nga mbrëm, kur edhe është hapur ekspozita. Meta shton se Elita ka dashur artin që prej vegjlie dhe se ka inkurajuar të vazhdoj në piktur në mënyrë që të kishte një profesion në të ardhmen me të cilin do të punonte dhe ta mbaj veten. Pikturat janë në shitje, si që thash, Elita do ta ketë profesion pikturën, kështu që të gjitha punimet e saj do të shiten edhe në të ardhmen, dhe po, ka pas, jenë shit disa piktura, nuk i ditë me thonë drejtën sakt, mirë po i shikni këto shënimet e vendosura në për piktura, do me thonë janë këto piktura cilat janë shitur, mirë po do të qëndrojnë në ekspozit deri në mbylljen e ekspozitës. Në ekspozit janë të prezentuara gjithsej 21 punime. Një pjesë e rëndësishme e ekspozitës është cikli i luleve, ku veprat si Simfonia e luleve dhe Kopshti i luleve nuk janë vetëm një paraqitje e natyrës, por shprehje e gëzimit, harmonisë dhe energjisë krijuese të artistes. Po ashtu, cikli i zogjve sjell një dimension tjetër artistik, duke reflektuar lirinë, shpresën dhe një ndjenjë të lehtë lëvizjeje dhe ritmi. Elita ka filluar me ngjyrat, me nuancat e saj, me teknikën e saj. Mirë po ndërkohë, duke punu, duke ja ofru mundësit cilat janë, si për shembull në pëlhur, kalimi nga letra në pëlhur, ngjyrat nga tempera në akril, gjë që nuk janë të lehta ky ndryshim, kështu që ajo e ka pranu shumë me lehtësi, edhe ndryshimin e teknikës, ashtu edhe ndryshimet e punës apo kërkesës saj. Elita më së shumti është fokusu tek lulet, është fokusu tek kafshët, edhe më rëndësishmja pse është quajtur edhe dashuria përmes ngjyrave është se sidomos prej këtyre dy temave edhe lind ajo dashuri. Edhe kështu që në ekspozitë, bazu në punën që e kemi pa, na në bashkëpunim si gjithmonë me nanën, edhe me Elitën, kemi pa që pse jo edhe të prezantohet puna e Elitës, me qenë se edhe dëshiron ta perfeksionoj edhe ta ketë si profesion edhe në të ardhmen ta ketë. Ky projekt ekspozit quhet "Arti që thyen tabut", i cili është pëlqyer dhe është mbështetur edhe nga zyra e Presidencës së Kosovës, ka thënë kuratoria Shyti Kasapolli. Sipas saj, në këtë ekspozit njihet nga afër procesi krijues, frymëzimi dhe mesazhet që përcjellin veprat e artistës, duke thyer kështu shumë paragjykime rreth sindromës Down. Veprat e Elitës mendoj që kanë kontribuar shumë në ngritjen e vetëdijes të shoqërisë kosovare mbi potencialin që kanë personat me sindromën Down. Ne në vazhdimësi që nga viti 2007 jemi munduar përmes aktiviteteve të ndryshme të promovojmë potencialin e komunitetit tonë, po gjithmonë duke adresuar kërkesën që për me zhvillu këtë potencial, ky grup i qytetarëve ka nevojë për një mbështetje më të madhe nga shoqëria, e në theks të veçantë e kisha potencuar nga institucionet publike përkatëse të vendit. Ekspozita Dashuria përmes ngjyrës së artistes Elita Beshiri e hapur në Qendrën e Shërbimeve të Shoqatës Down Syndrome Kosova mund të vizitohet deri më 9 prill çdo ditë nga ora 8 deri në orën 16.